Të dashur miqë, mos arroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Me gjithë sa Amos Zaharia u eliminua nga Big Brother VIP, disa shakat hidhurat e ti brenda reality show-t duket se do të mbahen më gjatë. Në lidhje me këtë, ka reaguar vetë Amosin brumin e djeshme me sa duket pas gjithë komenteve negative që ka parë në rjetë për ta. Teksa postoi një foto në Instagramin e ti, Amos i shkroi ndër të tjera se shakat e ti janë keq kuptuar, por kërkon ndjesë. Të dashur miq, ju falenderoj shumë për mbështetjen që më keni dhënë gjatë rrugtimit tim në Big Brother VIP. Qëndrimi larg familjes, miqve dhe profesionit nuk ka qenë i lehtë, ndaj jam i lumtur që i rikthehem jetës dhe angazhimeve të mia. Shumë prej jush që më njohin dhe ma din humorin më kanë kuptuar dhe shumë të tjerë që nuk më njohin më kanë keq kuptuar. Nëse dikush është ndjerë rifyer apo i prekur nga shakat e mia, sjellja ime, qëndrimet e mia në raport me komunitetin brenda shtëpisë, kërkoj ndjesë. Big Brother VIP është një lojë, por nuk duhet zhveshur nga misioni edukativ, pasi duam apo nuk duam, krijon modele në shoqëri. Ajo që ka rëndësisht mbetemi njerëz dhe të mos humbasim qytetarinë, dhe këtu përfshi edhe veten time mbi të gjithë. Ju përqafoj të gjithëve dhe paçi një Big Brother të bukur.